Safir të ndëruar, ftoj kolegën time Midaidin me një dua të gjitë të madhe. Safir të më edhe një ju përshëndesi për në vlasë në vishaj, ju rojë mirë sardin dhe me kolegëve të mija. Në kolegën, ju falenderit që jeni sot të neve dhe të gjithë vijorojnë që të kalani sa ma mirë. Thank you.
Thank you.
shërë e 20 vjetë flokëna. Zuaj! Televizionit Syri Blu, atmosfera vazhdon ende, këtu kom edhe Hidajete Miftarin, një këngëtare shumë e menjor, që ka një karjerë afër 30 vite. Dhe do të bëjmë një intervjis me Hidajete, një Hidajete Misa në vjen me intervjisën e Syri Blu. Kam kënaqësinë, faleminderit që jeni sonë të këto, me gjithë atmosferën e bukur që e kemi, atmosferën edhe ma fantastike e keni bërë dhe jo. Faleminderit që s'na arroni, edhe në diaspor, jeni gjithmonë prezent. Këtu jena në diskotekën Atlantik të Vllaznit Vishaj. E kem një atmosferë po edhe edhe vetë, se qush është. Unë s'po flasë ma shumë se këtu në jem si me shku të shpia jeme, po gjithë kënë në Europë, gjithë i falenderoj gjithmonë për ftesat, për respektin, për gjithë shka. Me kongën në Nina Mirë, se jam rritë me kongën, e du, nuk është që e bëjë për fitimas, për biznes, po konga më ka rritë dhe e du. Kështë që unë kam knasin që jeni sonde i televizionës Syri Blu, ju rëj suksese, edhe falem dhejët, ju jam shumë mirë njësën. Hida 30 vite karjerë në muzikë. Pak marë, kure dëgjova zërin, thash se zëri është prapë se prapë si një pushkë. Si e mbani këtë zërë kështë? Është vetë natyra. Faleminderit Zotit, është dhunti që lindë njëri me ato, nga që karriere me kamis qysh moshën 5 vjeqare, qysh ka egzistur Radio Televizioni i Prishtinës. Nuk e di as vetë, edhe e pi cigaren, edhe se di tona zezat ja baj fytit, po nështa edhe njerës edhe publiki mirë e bënd vetëm, pa tjetër me kënu mirë, ose me dalë zoni pushkë, kur jemi një ambjent si këto,
që je respektume, njerës t'jepin jetë. Edhe konga e ka me qefë, shkon me... Lasëmi pak për karjerën e juaj. Do të thëtë që ka të reja prej hitës në këtë moment? Konga marri që e kam bërë është tash vendit dashtën ku rrita. Është një kongë që e kam kënu qysh fëmi. Tash e kam inqizu edhe pse ishë shumë ftoft në Kosër. Janari. Nërsa pres me vore dhe dishka tjetër. Edhe sa vite do të mirët hida me muzikë? Se dy atër, gati është me kënu kongë në ka dal-dal po vjen Prishtinja. Se nuk i ka mu 5 vjetë, as 10, as 15. Ida, tash në fund të intervjisë, nuk kisha pas dëshirë t'ju shpreni një mesazh teleshikuesve të Radio Televizionit Cyriblu. Gjithë teleshikuesve të Televizionit Cyriblu, ju uroj kënaqësi gjatë transmetimeve që i transmetoni ju. I falenderoj shumë jo vetëm teleshikuesve të Televizionit juve, po gjithë bashkëdhjetarët e mi, në diaspor, edhe në Kosovë gjithmonë për mramjet e bukura për kënaqësinë që më jepin si këngëtare. Kështu që çdo energji, çdo shpirt i këngës time, falju qoftë. Kur do ta kemi Idën Musafirën në Radio Televizionin Cyriblu? Me shumë kënaqësi, sa të është e mundur. Kur të keni ju një termin të lirë, edhe do të jem te ju. Kam kënaqësinë me këngën. Teleshikues të nderuar të Radio Televizionit Cyriblu, këtu kisha një këngëtare me një karrierë 30 vjeçare, e cila publikisht e shprej tha se do të jem musafirën në Radio Televizionit Cyriblu, dhe unë personalisht do t'ju garantoj se në qovë se do t'i bëj ftesë dhe nuk do t'vjen, atëre do dalë publikisht dhe do t'a dëmantoj atë premtim që i ka dhënë Hida. Unë ju falenderoj shumë dhe mirë mbeqi. Tëre shikues të nderuar të Radio Televizionit Cyriblu, këtu ishim me Letën e intervistë, mirë po këtu kemi edhe pronar të këtij lokalit mrekullueshëm, kemi vllazrit Vishaj, Samien dhe Xenin këtu. Çka pas edhe për këtëve një pyetje t'ja bëj se si ndjeni sot në këtë atmosferë, spari Samien? Spari, përshëndes juve si televizionit TV Cyriblu, përshëndes Letën dhe falenderojm shumë, cila ka gjetë kohë për më ardhë dhe me na po një atmosferë kështu si të esheni ju. Ne kem kënaqësinë dhe i përshëndes gjithë mysafirët të cilët çdo vikend mundohen me bu atmosferën më të mirë se gjithmonë. Dhe i përshëndes ashtu edhe gjithë këngëtarët nga Kosova, si Afrimin dhe gjithë ata tjerë që kanë marrë pjesë këtu te na. Kem kënaqësinë për gjithë këtë staf që ka bashkëpunojmë na bashkë me ta. Këtu kisha pas dëshirë t'ja bëj edhe Xenit një pyetje, se a keni vështirësi me domethënë organizimin e këngëtarëve prej atje poshtit? Pasi që kuptohet se do të thotë ka edhe probleme me viza, a keni vështirësi kështu për organizim? Që vështirësia është, po duhet t'ja lemi kohës, që edhe me mujtë me bashkëpunuar edhe më këngëtarë se edhe me pronarë. Vështirësia është, po tash për Elena kohës edhe pak në këngëtarë që bashkëpunojna, kombinojna edhe atë tash si me data, si qësh është puna atyne, qësh ju kombinojt edhe atyne, po gjithmonë kina dorë shumë mirë dhe kina aftu këngëtarë në mesin tërë. Si është sjedhja e musafirëve këtu në këtë diskotekë, Atlantik një diskotekë, shumë e mrekullueshme? Sjedhja e musafirëve si të mos tash është shumë mirë. Gjithmonë ka qenë mirë se vdalet deri pikën e fundit. Qaq. Edhe një pytje për Letën e kësha pasën se, a ka vështërsi për vizën e tjenë? Jo, nuk ka vështërsi në qovë se je... Po mënoj pagu si regullt i shtetit. Edhe me të vërtet na dështë ta fitojna. Po si që këtë në bramje, si kur ahengje që i kemi në Kosovë, i deklarojmë edhe pagu e tatimi edhe atje. Nuk kemi vështërsi asë një herë. Unë për veti jo, nështë ta
kolektemi ka mundësi edhe me pas disa prej tyve. Teleshikues të ndëruar të Radio Televizionit Syri Blu, pra kjo ishte intervista me Letën dhe me dy pronart këtu të kësaj diskoteke shumë të mrekullueshme Atlantik. Unë ju falenderoj dhe mirëmbëçi. Oh, yeah.
Tele shikues të nderuar të Radio Televizionit Syri Blu, këtu gjendemi në diskotekën Atlantik, që është pronë, do të thonë që ka pronar vëllezrit Vishaj dhe Xenin, dhe këtu afër meje kam Letën. Kisha pas dëshirë t'ja bëj disa pyetje Letës. Leta, si ndjeni sonte ju këtu? Faleminderit për këtë intervistë që po ma bëni Syri Blu këtu në Zvicër. Ju përshëndes gjithë juve. Unë gjithmonë edhe kam respekt edhe nderin që jam çdo herë në mesin e mërgimtarve, ku këtu jemi pra në klubin Atlantiku të vëllezrit Vishaj. Unë gjithmonë dina mirë për arsye se puna jam është shumë me vlerë të madhe. Leta, të isha pas dëshirë të bëj edhe një pyetje rreth këndimit këtu në Zvicër. Pse këndon këtu më shumë tallavaja? Tash shumë një pyetje të shkurt, unë 2004-ën hera parim kanë Zvicër, edhe kur e marrë për herë të parë, besoni edhe juve për ju të regoj, edhe gjitha tyvere që më ndjekin këto momente, o kanë unë problemi që atëherë s'këm ditë tallavaja. Edhe jenë ka dukan me të vërtet që u thëshin tallavar. Mu vishin disa persona ose disa orimi thëshin këna tallavar. Po me ko, me kalimin e ko se ku mësu edhe vetë tallavajen. Në Zvicër nuk kërkohet kur gjë tjetër për pos tallavajës. Dëshira jotë është me të përmend ty, me ta përmend djalin, apo përgjësi familjen, ose shoqni nëse je me atë shoqni afer aty ose në klub, pa marrë për asyr shku. Kënohet kjo të lava është të ulip edhe nuk besoj që asë njëherë do del për trejdit. A këndon letat edhe tjera gjandrat muzikës? Qita gjandrat i kënoj, unë qyshe vogel kur jem kanë, pe i moshës 11 vjeqare, kom kënu gjithë me qiftelia. Edhe jem kanë ansamblim Jehuna Dugaxhinit, klip, disa e din, edhe këtë, pomenoj këtë shoqar. Edhe me të vërtet, çdo zhandër e kënoj. Po ato nëse kërkohet diçka ma te për pejmeje, nëse kërkohet talava, e kënoj. Nëse kërkohet popullore, po, nëse diçka muzik, let, edhe ato, gjithësëse. Kur ka fillu Leta të këndoj për herë të parë në karjerën nësaj? Unë kom fillu në klasën e 5. Aty, do më thonë, e kanë zblu talentin tim një arsimtari imi, o konë fisharmonik, edhe pe aty asë njëherë nuk më pushu duke këndu për mërgimtarët, për gjithë ata që e kanë dashtë zonin tim, edhe vazhdoj edhe sot kënoj për ta. Qëfar projekte e kanë tarë me në Leta? Nuk kam qef shumë me përmëtu nga vetja, sepse nëse punon gjithmonë dije që kime arritë shumë qka. Ka kuriku, do tjetë një videoklip, do tjetë edhe albumim për vitin 2016, do të ketë projekte, do të ketë vazhdimisht. A do të kemi Letën në televizionin Syri Blu në një emision Diaspora Show? Pa tjetër, une sot nuk kom qëllu shumë e përgaditne me këtë intervist, po ju premtoj se po, pa tjetër. Për fond, Leta, një mesaj shkurt për televizionin e televizionin Syri Blu? Në këto momente, kush dhe që të nëndjek, dhash zoti të kenë vetë shëndet. Pa shëndet, nuk mujna me arritë për gjithë. Këj mesajë i mështë i fundit. Nëmën televizionit Syri Blu dhe nëmën qëtë të lishkuzë, unë ju falemderoj për intervjisën litë. Falemderit edhe juve. Thank you.
teleshikues e radio televizionit Syri Blu, atmosfera ende vazhdon. Jena duke dëgjuar letën duke kënduar një këngë shumë prekse. Mi punë këtu kam edhe një musafir. Është një musafir që ka ardhën sonte këtu për të argëtuar dhe do të prezentoj kë vetën se kush është dhe si ndihet sonte në këtë atmosferë. Përshëndetje. Përshëndetje, faleminderit shumë. Quhem Gafur Ahmeti, jetoj dhe vepëroj në kantonin Bazilan. Njohës i rrethonave këtu në këtë teren, po ashtu në mesin e shoqërisë. Shumë vikende qëllojmë që të jemi këtu. Falë Lëzërit Bishaj, të cilët përkujdesen për një program të larmishëm. Një shoqëri e gjërë, ndoshta edhe me tej kufive të kantonit Bazilan, e gjen një arkëtim mesin e një atmosfere të ngrohtë. Si ndjeni në këtë atmosferë të shumë ngrohtë, do më thonë, na jeni këtu, keni shoqëni, keni ashtë spontana, po jeni kështu të rregullt në frekuentim? Po neve jemi parimisht një shoqëri shumë e gjërë, por shumë ahengje që organizohen këtu me programe të larmishme, gjindemi si shpesh. Vlen theksohet se vëllezërit Vishaj përkujdesen për programet larmishme, duke na arktuar të gjithëve. Natyrisht ne tri kemi ende energjinë që kemi hapësirë se ku ta lëm, po ndihemi komod. Ku janë lirë, ku kaloni? Me që jam, kam angazhime në lëmin e profesionit tim, ku janë lirë, gjatë vikendeve kalojmë këtu me shoqëri, më pastaj ka edhe aktivitete tjera me cilat miremi. Vlen theksohet se kemi ne edhe ambicie tjera. Posa aktimit të muzikës, kemi edhe ambicie tjera që ka hapsirë të veprojmë të gjithë. Mendoj që në përgjithësi ne kemi ende vullnetin për të ecur çdo lëmi, çdo kontest në veprojmë. Si njës, si shumë rrethanave, a është integrum komuniteti shqiptar këtë në Zvicër? Kujtoj që tashmë përball organeve kompetente këtu dhe kulturës këtyre, gjenerata e dytë apo edhe e tretë, mendoj që e kanë dëshmuar mjaftueshëm që janë masë të integruar, duke arritur suksese në lëmi të ndryshme. Kujtoj që keni shumë emra që ju edhe vetë i njihni apo mund të keni dëgjuar nga mediat, po gjithsesi jemi të integruar. Po jetoj mes dy kulturave, duke qenë bardhë si dy kulturave. Unë nuk do t'ju lodhi më shumë, do të shkoni dhe do t'a vazhdoni atmosferën që është aty, nuk do t'ju ndërprej. Unë ju falenderoj në emër televizionit Syri Blu dhe ju uroj një mbrëmje sa më të mirë. Faleminderit, ishte knatësi, t'jemi sa firë juaj i përgjithshëm. Faleminderit.